Ndërsa deputeti demokrat Flamur Noka mbrojti Berishën në seancë, jashtë ishte radha e ish kryeministrit. Ai mbrojti veprimin e deputetit Flamur Noka, i cili qelloi Braçën dhe Berisha e quajti këtë sjellje të imponuar. Këta po prishin seancën, por është në të zezë të tyre, sepse në absolute nuk ka shqiptar që nuk kupton qëllimin sepse po prishet seancë e sotme. Ju ishit, a ishit aty në sallë, kur foli Ben Blushi dhe nuk la gjë pa shas një rrugaç ordiner dhe një klosi. Sjellja e Zotit Noka ishte një imponim, sepse ai nuk la gjë pa shas nga vendi. Kush? Irioni, kush dieta e punë? Dhe unë të fari thash, Gores i thuet kuç, po kështu i thuet, po ti s'ke që fletë. Ti e mërë fjanë, ti ke drejtë flasish sa unë basmeje. Po ti do të flasish edhe kur flasun, edhe para meje, edhe pas meje, po kështu se shparlament pas taj.